E do të shkojmë, me qënë se temperaturat midis dy vëndeve, Kosovës dhe Serbis nuk janë duke u qetsuar, do të shkojmë të temperaturat në vendin tonë, për të parë se si është klima në Shqipëri, në të gjithë teritorin e vendit, për sot paraqiten kushtet të qëndrueshme atmosferike, po thuaj se në të gjithë teritorin, nëse shkojmë në Shkodër, 10 gradë Celsius temperatura minimale dhe 20 gradë Celsius temperatura maksimale, në qytetin e Kuksit, temperatura minimale 7 gradë Celsius dhe maksimale 19, në qytetin e Lezhës, temperatura minimale 10 gradë Celsius dhe maksimale 20, në qytetin e Durrësit, temperatura minimale 12 gradë Celsius dhe maksimale 22, në Dibër, 7 gradë Celsius, temperatura minimale dhe 18 gradë Celsius, temperatura maksimale, në Tiranë, temperatura minimale 10 gradë Celsius dhe ajo maksimale 22, në Elbasan, 9 gradë Celsius, temperatura minimale dhe 23, ajo maksimale, në Fier, 10 gradë Celsius, temperatura minimale dhe 23, ajo maksimale, në Berat, 8 gradë Celsius, temperatura minimale dhe 23, ajo maksimale, në qytetin e Korçës, temperatura minimale 4 gradë Celsius dhe maksimale 18. Në Vlorë, temperatura minimale për sot 9 gradë Celsius, temperatura maksimale 22. Dhe në Gjirokastër, 5 gradë Celsius, temperatura minimale dhe 23 gradë Celsius, temperatura maksimale. Dhe në Sarandë, 11-22 gradë Celsius, të ishin temperaturat për sa i përket ditës së sotme, megjithëse thuhet që edhe për ditën e nesërme do të jemi në ndikimin e të njëjtave kushte atmosferike. Të shkon meteorologjia, Megi, në shkondet. Ishte meteorologe. Po, aty përpara ekranit. Suksese, lutem. Faleminderit, Levi.